kam qenë në mitingun që kemi organizu, kur fillon mitingjet e kriimit degve në Peshkopi, dhe me Zhulalin, do më thënë, kishim një njoje relativisht të vjetër. Më ka bërë për shty, e pyeta për zgjarje që ishin zhvilluar në Shqipëri, edhe ai më tregoi sigurisht për ato gjërat e tij personale. E pyeta si kush qenë arsyet që ai u detyru të largohesh në Itali në atë periudhë, edhe me sa kuptova, një nga arsyet kryesore ishte kërcënimet që ai kishte pasur nga Dhe Sali Berisha dhe nga Shiku që funksionon të atëhere, me gjithë se kretari Shikut ka qenë Gazidedja që ishin miqë, mund të them, me Zhulalin, sepse këshin qenë së bashku në Peshkopi, me gjithë se Gazidedja, kur erdi, dhe më thënë, ishte pedagog në Fakultetin e Shkencave të Natyrës. Por, më tregoj, dhe më thënë, si kishin bastisur shtëpin, dhe më thënë, tërat aji dokumenta, fotografi që kishte me mënyrë të veçantë me përfaqësues të Pentagonit, sepse e di mirë që William Perry, ish atëhere sekretari i mbrojtjes së Shteteve të Bashkuara, ka pas një miqësi të veçantë me Zhulalin, edhe një simpati për Zhulalin. Bilem, ka ishte puna që diskutohej që Shqipëria do të ishte një nga vendet e para që do futesh në NATO. Ngjarjet e 97-s përmbysën gjithçka, shkatruan Shqipërinë. Megjithse shkatrimi kishte filluar më parë. Çfarë ju ka thënë Zoti Zhulali për 97-ën? A ju ka treguar diçka përveç faktit që ati i bastisën shpinë njerëzit e Berishës? Bastisja e shtëpisë që duket ai mbasi fluturoi drejt Italisë, por në 97-ën sipas ti situata doli jashtë kontrollit. Akoma nuk ka dalë qartë se si u dhanë urdhrat për hapjen e depove të armatimit. Di një gjë që Meksi desh të bënte një ndërhyrje, do më thënë desh të tregonte që qeveria kishte forcë për të ndaluar këto, por ato kanë pas mos marveshje me Berishën se si do të zhvilloheshin këto ngjarje. Kështu që kjo të regon edhe atë dobësinë e organizimit dhe të vetë qëndrimit të shtetit shqiptar. Një shtet që u shkërmoj që mund të them për 2-3 ditë. Kështu që Zhulali sigurisht pranonte dhe ato përgjegjësitë e veta, po me që ishte ministri i mbrojtjes, po si rregull në situata të tilla është presidenti në situata të jashtëzakonshme, është presidenti ai që merr dhe drejtimin e ushtrisë. Kështu që bëhet komandanti i përgjithshëm i forcave të armatosur. Kështu që praktikisht unë nuk mund të di situatat psikologjike që ka kaluar Berisha, por di këte që kam dëgjuar, në base janë edhe fjalë, që brillë të me qarapen presidencë, pak putë.